Mermangoj. Po. Shia Rota. Një barcolet. Një barcolet, du... O zemra, unë i kam shumë spontane, nuk... Fode? Fode, vallahi. Kam gjunë një kështu si të putin, si ti bëritëm. Kar i pidi ka zënë lesh, pesh, katar i ka zënë pesh. A, po, këtë e... Po që i këta kam një gjunë, nuk e ditë. Këtë e... As kam jetë një qime. A i thunë një qime, këtë. Qime, më... Po, jo, o zemra, qime nuk i themi kësaj, qime i themi ti të gjoje, më se tu qime. A shkojmë kime, pra? Kime! Kime! Jo, ma mi ishe të e qimja! A shkojmë të adhoni kime? Të e qimja, ishe ma mi! Ishe ma mi të e qimja, më gjohë! Zdëno me eksituse. Mhm. Bysa dhe pili. Bysa e papëshme dhe pili. Super pili! Super pili!